Tregtarët e tregut të Orizit në Vlorë, cili u mbyll nga AKU, për mos plotësimin e kushteve dhe masave në kuadër të situatës nga koronavirusi në vend, vijojnë të qëndrojnë në pritje për një zgjidhje. Ata thonë se nuk e dinë se kur mund të rikthehen në punë. Një urdhër të dytë, të vendosi prefekti që ka dhënë urdhër të mbyllë tregu, se nga është nisur ai unë nuk e di. Ne duam të punojmë, duam të ushqemi. Kemi kaq vjet nga 25 vjet që paguajmë taks, dhe asnjë nuk do të di. Kam më mall 30 milion lek. Të mbyllur në fugon. Ti ata thonë që do rregullohet. Kur do rregullohet tash edhe neve kemi fëmijë burra pa punë, para ti kemi paguar për 6 muaj. Tregtarët shprehen të shqetësuar pasi produktet e tyre rrezikojnë që të prishen dhe i gjithë furnizimi i tyre do të shkojë dëm. Jemi veti 6 që punojmë. Veti 6 që punojmë se dhe ushqehem. Edhe unë ja kam marr vet njerëzve ja kam mbushur djalë keskat. Nuk kanë preku njerëzit me dorë, përse të më kishe lajmëruar 3 ditë para ose mirë ja furnizim. Unë të kutin qaj tani 1 milion lekët. Nga institucioni i prefektit dhe autoriteti kombëtar i ushqimit në Vlorë, konfirmohet se i është lënë detyrë bashkisë për përmirësimin e kushteve në mënyrë që tregu të rihapet. Ndërkohë tregtarët pritet të vendosen në tregje të tjera.